Mos ju shë duke pje kofi të një klub atë e ofër të shkullë pjore, pje të shokë, kam dhe nga klubi, jem të akur me shokë temin tjetër, kam mërë i përësit të vëgre, kam fëtë në makinë, kësa kam përë bagajin, këna dy vetë më dohë. Edhe të dy kanë kënë beska fonda për maska, edhe janë nalu fillë, kam kënë tre betë e ofër për jetë, me kanë fëtë tjekë diploma, kanëve edhe kam rrë fillë, së për 5 nuk i kam popo, edhe me kënë me shilizetar. Keni konflikte, sot i huba? Në s'kam asë konflikt për kanë jetej në fëllit nga 150 vjetë, asë kërë pas babës, lakëzysha, sot dhe sëmija, unë jam më bëzmarë gjithë më në shtetit, po dhe në kushtetit, sëtë socialistë që bëllu me hecin komon, kam përdo dhe dhjet, tjene ka të më dhjet 55 në vatës, unë gjithë më në marë me punë të mija. Qëfar kërkon nga policia? Unë kërkon nga policia, që të shkave të qështja, e të shikohet njërë, se unë po dhe të di për që a kam. Duke pas këtë dhjetë, për që të duhe në atë të ti, për përdo në të me bëgjithë këmë një lajë që e qodër, unë shkëllë për që të dhjetë qodër,